Përshëndetje, sot siç mund ta shihni, un jam në një zyrë, sepse sot do ju flas për stile se si mund të visheni në zyrë. Stili i parë që kam zgjedhur për ju sot është klasike a bardezi. Kam zgjedhur këto pantallonat e gjëra të MSGM-s, të derdhura, më pëlqejnë shumë edhe plus ju fshej ndonjë defekt të vogël që neve femrat e kemi pak problem këtë pjesë. Dhe i kam kombinuar me këtë pullover në bardh, me këto të qëndisura të vogla të zeza dhe shkojnë shumë mirë bashkë. Dhe sapo këpucët pastaj, kam zgjedhur një palë këpucë lustrafin të thjeshta që shkojnë mirë me çdo gjë. Luku i dytë që kam përzgjedhur për sot është ky fustani, i cili është një fustan shumë zyrtar, por ka këto flutra të vogla që e bëjnë dhe shumë femërore dhe të këndshme. Është një luk perfekt për në një konferencë që keni apo për në zyrë, është adapt edhe për jashtë zyre edhe për brenda zyre. Ndërkohë kam vendosur që këtë fustani ta kombinoj me një shall, kam zgjedhur një shall në ngjyrën pink, duke qenë se fustani im ka një ngjyrë të errët edhe kam përshtypjen se një ngjyrë e ndezur do e bënte duke akoma më e gjallë dhe më e bukur. Zgjodha shall sepse duke qenë koha nuk është ftohur akoma shumë edhe nuk është se kemi nevojë tani në këtë kohë për palto të mëdhaja apo xhaketa, kështu besoj se shalli është ideal. Ne dim që këmisha e bardhë dhe pantallonat e zeza është ajo klasikja që ne veshim gjithmonë dhe mund të ndihemi gjithmonë të sigurt, por për veshjen e tretë un kam zgjedhur diçka pak më ndryshe. Kam zgjedhur një këmishë të bardhë me këto vijat e holla blu për të luajtur pak më shumë dhe gjithashtu ka dhe këtë krahun e hapur këtu që të bën më shumë femërore dhe i kam kombinuar me këto pantallonat që janë blu e errët. Janë tre çerekshe për të dalë pak nga ajo pantalloni gjatë etj. Por gjithsesi mos harroni që duhet të jetë gjithmonë poshtë gjurit. Dhe i kam kombinuar gjithashtu me një palë këpucë nude, sepse nude shkon me çdo lloj ngjyre dhe çfarë do lloj stili. E zgjova këtë stil për të dalë pak nga ajo e zakonshme dhe për të dukur pak më stylish, më cool, por gjithsesi prapë brenda formale dhe zyrtares. Për stilin e katërt kam zgjedhur fundin, por jo fundin tub, atë klasikin që kemi parë gjithmonë, që është bërë shumë monoton, që e veshin të gjithë, ai pencil skirt i ngushtë. Kam zgjedhur një fund pak më avantgard, një fund me pala shumë, metalizato, fund me gjatësi poshtë gjurit që të ngelim gjithmonë te kornizat e office look. E kam kombinuar me pjesën lartë, kam bërë pak më maskullore me këtë këmishën e bardhë dhe me një lekun sipër, që të kem një balancim midis fundit sensual dhe pak avantgard me pjesën lartë. Dhe gjithashtu edhe këpucët i kam zgjedhur maskullore, gjithsesi me detaje të vogla femërore me këto ngjyra të bukura. Shpresoj shumë që të pëlqej. Shpresoj shumë që katër stilet që kisha përzgjedhur për juve sot ju kanë pëlqyer. Shihemi së shpejti. Ciao.